Ardhja e emigrantëve për festat e fundvitit ka shtuar dhe numrin e automjeteve që qarkullojnë në rrugët e qytetit, duke sjellë edhe një trafik më të rënduar siç ndodh çdo vit në këtë periudhë. Seksioni i policisë rrugore në Durrës ka marrë të gjitha masat e duhura për përballimin me sukses të trafikut të rënduar në qytet, duke shtuar dhe një pranim më të madh të efektivave të policisë rrugore në disa kryqëzime dhe rrugë kryesore të Durrësit. Policia rrugore është në punë 100%. Është vendosur në gjithë ato pika dhe kryqëzime ku është më nevojshme për që të kemi një normalitet të lëvizjes së drejtuesve të mjeteve dhe të përdoruesve të rrugës. Po ashtu është ka filluar dhe shtimi dhe ardhja e refugjatëve që vinë si çdo fund vit për festimin e këtyre festave të fund vitit, por policia rrugore, si thash edhe herë, është 100% punë për të përballuar me sukses këtë fluks të ardhur nga vendet e tjera, për pushuesit që vinë në Shqipëri për festimin e këtyre festave. Qëndrimi i policisë do të jetë në zbatim të detyrës dhe në funksion të sigurisë rrugore të rendit publik. Nuk do të ketë tolerime në fushën e shkelje të rregullat qarkullimit të rrugor. Ligji është njësoj si në fest, si dhe pushim, sepse nuk duhet abuzuar. Policia rrugore është në krye të detyrës dhe vazhdon me monitorimin e çdo segmenti rrugor të rrethit të Durrësit, duke mos të liruar asnjë lloj shkelje që përbën kodi rrugor. Komisar Blerim Laçi u bën apel drejtuesve të mjeteve dhe përdorësve të rrugës të zbatojnë me korrektësi rregulloren e qarkullimit rrugor. Do bëj edhe një apel me ndryrimin e viteve, sepse është bërë një traditë pothuajse, së mbas orës 12 gjithë dalin festojmë. Do lutesh të gjithë përdorësve të rrugës, qytetarëve, të dalim të festojmë, por jo të abuzojmë. Mos përdorim pije alkolike dhe të kalojmë normat e shpejtësisë, sepse nga fest kthehet në problematik tjetër, sepse jeta sot është gjëja më e shtrenjtë që nuk mund të kthehet më pas. Prandaj ju lutem edhe herë gjithë drejtuesit të mos përdorin pije alkolike dhe mos të abuzojnë me përdorimin e pijes alkolike gjatë drejtimit të automjetit, po ashtu edhe mos të kalojnë normat e shpejtësisë. Ky trafik i rënduar parashikohet të jetë deri ditët e para të vitit të ri, ku dhe një pjesë e emigrantëve fillojnë dhe largohen me mjetet e tyre drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë.